Kam britur në drejtorin rajonale të shëndetësis një kontingent prej 5600 dozash të vaksinës kundër gripit, të cilat janë duke u shpërndar në të gjitha qendrat shëndetësore të rrethit të Korçës. Këto vaksina do të shërbejnë për imunizimin e personelit shëndetësor dhe të popullatës së përgjithshme, kryesisht ato me risk, siç janë gratë shtatzëna, personat mbi 60 vjeç apo të sëmurët kronik. Është shpërndar në tërë qendrat shëndetësore, si të qytetit dhe të fshatit, dhe filloi me njerë do filloj aplikimi i vaksinës si pas udhëzimit të Institutit të Ministrisë të Shëndetësisë dhe Institutit të Shëndetit Publik, janë personat më me risk të listuar në një listë, janë gratë shtatzane, janë personat e moshës mbi 60 vjeç, personat me sëmundje kardiovaskulare, me sëmundje të diabetit, personat që vuajnë nga sëmundjet obstruktive të aparatit respirator, të sëmurët me astmë bronkiale, të sëmurët kronik të veshkave apo sëmundje të tjera dhe më thënë në të gjithë personat me sëmundje kronike dhe personat obez. Të gjitha qendrat shëndetësore janë pajisur me postera dhe udhëzimet përkatëse, ndërkohë që ka filluar edhe vaksinimi i personelit të drejtorisë rajonale të shëndetësisë. Aplikimi i vaksinës ndaj gripit është mënyra më e mirë dhe hapi më i rëndësishëm për të parandaluar komplikacionet e rënda të lidhura me gripin që mund të shfaqen tek disa persona.